Gjykata e Lezhës dënoi me burgim të përjetshëm vrasësin me pagesë Dorian Keqi, i cili akuzohet si bashkëpunëtor në ekzekutimin e ish-drejtorit të OST për veriun Sajmir Jaku në vitin 2016 në Rrëshen. Mbi 42 vjeçarin nga Kruja rëndojnë veprat penale, vrasja në rrethana të tjera cilësuese, e kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Që nga momenti arrestimit edhe gjatë gjykimit të çështjes, Dorian Keqi ka mohuar të ketë lidhje me krimin, duke refuzuar që të bëhet bashkëpunëtori i drejtësisë në këmbim të lehtësimit të pozitave penale. Por organi akuzës, përmes provave shkencore, arriti të zbardhë 7 vite pas vrasjes së zyrtarit të OST-s në Rrëshen, duke faktuar fajsinë e Dorian Keqit. Megjithatë, hetimet nuk kanë zbuluar financuesin e këtij atentati. 42 vjeçari u arrestua në shtator të vitit 2022 pasi u kap duke drejtuar një makinë pa patent dhe në gjendje të dehur. Nga shenjat e gishtërimve u zbulua se ai kishte marrë pjesë në vrasjen e Sajmir Jakut. Krimi i rënd ndodhi në muajin shtator të vitit 2016 në një lokal në qytetin e Rrëshenit, ku Sajmir Jaku u qellua me breshëri plumbash teksa po pinte kafe bashkë me një person tjetër i cili mbeti i plagosur.